Profesor Neritan Ceka lindi në Tiranë në vitin 1941, ku dhe diplomohet për arkeologji ilire. Më pas punon si asistent në Universitetin e Tiranës dhe si mësues në Vlorë dhe Elbasan, drejtori i Muzeut Historik të Elbasanit, arkeolog në Institutin e Monumenteve në Tiranë dhe në Muzeun e Fierit, si edhe në Qendrën Arkeologjike Shqiptare në Apolloni dhe Tiranë. Në vitet 1985-1990 drejtoi sektorin e antikitetit në Qendrën Arkeologjike dhe në vitet 1990-1993 ishte drejtori i Institutit të Arkeologjisë së Akademisë së Shkencave. Gjatë kësaj periudhe zbuloi kompleksin monumental të Selcës, drejtoi gërmimet arkeologjike në Belsh, Margëlliç dhe Mashkjez, si dhe drejtoi gërmimet për krijimin e parkut arkeologjik të Bylysit. Nga viti 1994 u shkëput nga Instituti i Arkeologjisë për t'u marrë me veprimtari politike si pjesëmarrës në krijimin e Partisë Demokratike në dhjetor 1990 e antari i kryesisë së PD-s, që nga shkurti 1991, deputet i qytetit të Elbasanit në zgjedhjet e 31 marsit 1991, nënkryetari i PD-s nga shtatori i 1991. Më pas është bashkëthemelues dhe presidenti i Partisë Aleanca Demokratike, që nga nëntori i vitit 1992 deri në vitin 2012, deputeti i qytetit të Elbasanit në zgjedhjet e 24 qershorit 1997, ministër i brendshëm në vitet 1997-1998, deputet në Kuvendin e Shqipërisë 1997-2009. Në këto mandate ka qenë kryetar i Komisionit Parlamentar për Rendin dhe Shikun, antar i Komisionit të Jashtëm të Kuvendit, nënkryetari i Kuvendit të Shqipërisë, këshilltar për kulturën pranë kryeministrisë në vitet 2009-2013 dhe ambasador i Republikës së Shqipërisë pranë Republikës Italiane që nga marsi i vitit 2013 deri në shkurt të 2016. Në botimet shkencore të profesor Neritan Cekës përmendim Apollonia e Ilirisë, qyteti i lirë në Selcën e Poshtme, arkeologjia, Greqia, Roma, Iliria, Ilirët, Butrinti, Apollonia, Bylis, udhëtim në qytetet ilire, Ilirët deri te shqiptarët e të tjerë. Neritan Ceka është antar korrespondent i Institutit Arkeologjik Gjerman. Ka marrë si dekorime medaljen Naim Frashëri, urdhërin e punës, urdhërin mjeshtër i madh i punës, urdhërin kalorës i urdhrit të Skënderbeut. Mbrëma të nderuar teleshikues, pra e dëgjuat që sonte në studio kam nderin të kem profesor Neritan Cekën. Mirë mbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit, ju keni shumë tituj, po unë do t'i bie më shkurt, do them vetëm profesor, po. Ndoshta ai që nuk lëviz. Që nuk lëviz gjithmonë, ashtu është edhe. Ju faleminderit që gjetët kohën, që erdhët, se jeni gjithë një i zënë, jeni gjithë një me punë, pavarësisht. Jo me punë, po me një lloj programi. Me një program, dita është e organizuar. Po, kam një plan çdo ditë. Nuk ka ditë që madje e kam më të zënë ditën sot që jam në pension realisht, se sa në kohën që paguash. Po, ka. Dhe kjo është një pjesë e bukur e jetës. Patjetër, qofse shfrytëzon. Dhe ke shëndet. Që deri tani nuk ju ka munguar. I ka mundësit. Unë do doja, nuk e dia do na dalin minutat e këtij emisioni, për jetën tuaj shumë komplekse, shumë të gjatë me vepra, me punë, me aktivitete, me gjithë ato që ju keni patur, por jeta një njeriu nuk është vetëm jeta një njeriu, ka një fillim që më përpara edhe vazhdim. Dhe ju vini edhe nga një familje mjaft e njohur në të gjitha drejtimet e patriotizmit, siç e dëgjuam, siç e kemi ditur, dhe të babait tuaj që është një nga pionierët e arkeologjisë shqiptare, në gjurmët e cilit dhe ju ecët pastaj. Ne kemi dhe disa materiale fotografike që na i furnizuat, të cilat them t'i komentojmë pak dhe i lutem regjistën na ja. Këtu për shembull kemi. Kjo është ana e nënës, ishte vinte nga një familje fisnike me origjinë shqiptare, nga Leskoviku, por edhe Frashëri ishte nga frashërlitë e Frashërit, edhe nga kokat e Leskovikut, por të lindur e të rritur në Greqi në pjesën më të madhe, gjithë familja, dhe ku ka lënë dhe gjumë, ky është vllai i gjyshit, në fakt, është Nezir
Leskoviku, i njohur vetëm nga një poezi cilën e transmeton e Kerembej Vlora, është shkruar atje. Ideja e tij është që çdo popull kishte njerëz të mëdhenj, siç kanë francezët thotë Hugoin dhe anglezët kanë Shakespearein, po më i madh thotë ishte Naim Frashëri, se bëri pa gjë fare, ngriti një shtëpi të tërë. Shumë të bukur e ka thënë. Edhe ka lënë dhe një trashëgim i cili është një libër që nuk u botua, quhet Pellazgët, ky popull i humbur, është dorëzuar në Bibliotekën Kombëtare të Shqipërisë, e ka nisur nga Izmiri ku jetoi. Edhe kurse këtu është ana e nënës. Jo, babai, këtu Ceka. Ky është Lefnosi që ishte patroni i familjes, edhe mik i ngushtë i gjyshit, nuk e kam fotografinë, po ana tjetër është moma tipike Elbasanit, është gjyshja ime, Fatimeja, e njohur për karakterin e fortë, dhe aty ka dalë një grua duket që ka një cigare në dorë. Ai në mes është babai nga e majta dhe nga e djatha është doktor Syçebeu, rritur një klim patriotik, ishte një familje e lidhur me shkollën shqipe, gjyshi im ishte dhe sekretari i shkollës normale në krimën e saj. Këtu pastaj fillon karriera, sepse ishte Lefnosi që udhëzoi babain tim të ndiqte arkeologjinë. Lefnosi është koleksionisti, nga koleksionistët e parë të arkeologjisë, është nëna ime dhe babai, duket klima e viteve 30, po dhe veshja dhe mbartja dhe elita e tyre. Dhe atje janë në muajin e mjaltit në Athinë. Muajin e mjaltit në Athinë. Edhe ku janë mu në një amfiteatër. Janë të teatri Dionisit, që s'ka ndryshuar deri sot. Kështu që kjo është studimet i bëri në Vjenë, në kohën që ishte Çabej, ishte Skënder Luarasi, që ishte mik i ngushtë i babait në atë kohë. Edhe Alex Buda natyrisht, dhe një plejade tërë, jo vetëm në fushën e albanologjisë, që ishte themeluar në albanologjinë shqiptare, por edhe në shkencat edhe në disiplinat e tjera. Inxhinier Lufi, për shembull, edhe një plejade tërë këtu është tani... Këtu është fëmijëria juaj. Fëmijëria që... Në Elbasan. Jo, ne s'kemi qenë kur në Elbasan. Asnjëherë në Elbasan. Kam lindur në Tiranë, po gjithë kitën, edhe jam gjithmonë... Nga që e keni përmendur shumë. Po s'ka, identitet nuk ka Tirana. Pra ata që nuk janë Tirana... Është vërtet, të gjithë ne kemi lindur, por nuk e themi. Po kemi lindur në Tiranë, kjo është shtëpia Kacelve ku kemi jetuar. Në babai kishte një aparat fotografik, prandaj kemi edhe një repertor fotografish në atë kohë. 3 fëmijë që lindëm njëri pas tjetrit, shumë të lidhur me njëri tjetrin, nëna që kujdese, dhe ishte një periudhë e lumtur në ato fillime. Po themi, përpara unë jam datlindja 1941, dhe këto janë zona prona tona të cekallarëve në Belç, gjitha që shikoni ishte pronë e familjes Ceka, këto janë nëna me gratë zonës, besoj. E treta nga e majta me gratë zonës, kur shkonim, unë kam shkuar 2 vjetë në 26-27, kur bërë reforma e 2 e 27-ës, në e morën dhe shpinë, se kishë shpinë, dhe në e morën gjithë shka që kishëm në... Dhe deri tani s'kemi marrë asë një metër katror, pavarësisht se kishëm shpinë, kujtimet, kodion, dokumentat dhe gjithë. Asgjë. Absolutisht, asë një metër katror. Kjo është pjesa e tretë e familjes që është Migjeni, edhe nga vjen grua ime, Mbese Petronini Luarasit edhe Migjenit, dhe këta janë fëmijët tanë, Egini, Redoni dhe Orgita. Orgita është aty në Grenoble ku bëri studimet. Redoni është me Mimika Rusin që ishte kushërir e nënës tonë. Ne jemi edhe ruslar nga nëna, dhe Vila nga zona nga Përmeti, nga Frashëri. Dhe kjo është Egini, kur ishte emigrant. është akome emigrant. është në për Europë. është gjithmonë në... Dhe këtu jeni të gjithë familje? Tu është, po, gjithë me nipat nga e djatha që shtohen, dhe këtu është familja, kur ishin, kjo është një foto e vitit 1990, kur bërë 90 dhjetorin babaj, dhe në vlezërit, kur ishim të 3 vlezërit, sot kemi humbur njërin, dhe mund të shikojmë si që kemi qenë në vitet 20, pastaj në vitet 90, dhe kjo është festimi që bëm 75 vjetorit të vllajt mesëm që nuk jeton më, e bëm në Romë dhe duket ambienti... Të paktën e keni një kujtim të bukur. Po, kemi një kujtim të bukur. Kjo është, e tham shumë shkurt, një jetë shumë të gjatë, të disa brezave familje është të njohura. Ju ecët në gjurmët e, ja këtu jeni me Mbesën për sëri, idën?
Vazhdon jetë, vazhdon kjo është mbesa jonë, aty jemi në Romë, sa kështë filluar të este, tani është në shpinë tonë në Tiranë, kemi një këmbim të herë pa, ata vinë në verë dhe ne shkojmë zakonisht në fillim pranë verës. Besoj që dhe kësa radhe, pas 14 marsit. Ju do të shkoni përsëri? Pa tjetër, gjithmonë shkojmë. Vjena, për thënë, ka edhe një, përveç që ka studiuar babai, gjyshja jonë ka vdekur në Vjenë. Diku në atë qytet matë, se tani s'djetë më, ka humbër çdo gjë. Po, e keni prapë të lidhje. Kemi një diçka nga familja Ceka. Edhe ju vjen mirë që të shkoni gjithë një... Kam një nostalgji, më duket sikur kam kaluar një pjesë tjetër, kam një lidhje të mush. Prandaj mendoj gjithnjë që njeriu është një qenie shumë e plot, e komplekse se sa duket duke marrë dhe para arsit tanë. Po, kam ndjerë këtë, sikur jetoj një jetë që s'është e imja, ku shkoj atje ku ka qenë babai, për shumë kur shkova në Selanik për herë të parë, ku ka lindur dhe ka jetuar mamaja, pata përshtypjen që atë profilin e kodrëve e kisha parë diçka. Ashtu si kur kam shkuar tek rasat e kishës dhe në Elbasan tek katedralja, ku luanin fëmijët e vegjël të Kalas, pavarësi ishin ortodoks apo bektasian ishin kryesisht, ata jetonin brenda Kalas, kisha përshtypjen që në gene, do thënë, ka gjithmonë ka diçka një kujtim. Të përbashkët. Ju pastaj shkuat në gjimnazin, këtu janë studentët... Këtu janë studentët e shqiptarë, Skënder Luarasit, duke dhe Neritan Ceka në Vjenë, që përmendova përpara. Kjo është klima që kishin krijuar në sipër është po themi këshilli shkencor i universitetit ku është Shabej, Alex Buda, Norbert Jokri, po është Hasan Ceka dhe Alex Buda, dhe ky është Hasan Ceka i viteve studentore. Kuptoj, studenti shqiptar në Vjenë ishte një kualitet. Ajo frymë atëherë solli një vazhdimsi shumë. Dhe kjo është fillimi i karrierës. I së tij, po. Unë e kam ndjekur që 6 vjeç babain. Babai përpara, po themi, luftës ka shërbyer kryesisht në Ministrinë e Arsimit si mbikëqyrës i misioneve të huaja dhe jeta e tij shkencore fillon pas 45. Krijohet Instituti i Shkencave. Shikoni që bashkë me Alex Budën është në udhëtime të vazhdueshme për të identifikuar qendrat arkeologjike për të vënë në mbrojtje. Poshtë keni çadrat e para të arkeologëve, këtu janë Irmaj me I lutem regjist ta tregoj pak atë fotografi. Me Frano Prendin edhe me Dimos Tempo. Ktu është më bëri përshtypje kjo kartela e sigurimit të shtetit. Ishte vënë në mbikëqyrjen e sigurimit të shtetit, por me një shkrim ignoranti, kuptohet aty që thotë dyshohet për spiun nazist edhe ku diun, ka një identifikim që babai s'kishte të bënte fare me Gjermanin. Po sigurisht. Apo jo? Nga që dinte gjermanisht. Po me që dinte gjermanisht dhe nuk e dinte që nazizmi ishte përmbysur me kohë dhe në Shqipëri vazhdonte lufta kundër nazizmit. Dhe ka pasur pjesa tjetër e kartelës tregon që është hequr nga mbikëqyrja dhe është vënë prapë në mbikëqyrje deri nga viti 1970. Deri vonë me një fjalë. Dhe ishte njeri që ne dinim që e priste dhe shoqëronte babain sa herë dilte nga shtëpia. Me një, ndërkohë kishim xhaxhaj në burg. Ishte një familje e shpronësuar, e dyshuar, pavarësisht se në qëndrimet e familjes ka qenë, e gjithë familja ka qenë pro luftës. Antifashiste, dhe në familja jonë Elbasan ishte një nga bazat e luftës edhe partizan kishim nga ana e nënës, Skënder Vila, që ishte një personalitet i kohës, po themi, luftës nacional çlimtare në zonën e Korçës. Ka qenë një familje, por gjithmonë me kështu, duke pasur atë gjithmonë që kanë qenë beler, kanë qenë pasur, nuk janë tanët, është e vërtet. Por baba juaj dha këto janë gërmimet në Apolloni, që ai dha një kontribut të veçantë. Patjetër që e shfrytëzoi atë liri që u krijua për shkencën, natyrisht në shinat e regjimit të asaj kohe, është në Apolloni, ku ka qenë njeri me fat, ka zbuluar monumente shumë të rëndësishme, siç është në Theu, një pjesë të mirë të qendrës që e kishte lënë për gjysmë. Këtu janë, për shembull, është në Theu sipër qendra e Apollonisë, dhe këtu fillova edhe unë karrierën time si arkeolog. Babai kishte një edukat gjermane, s'kishte lëshime, kur bëra
14 vjeç më futit punoja me kazëm, punoja me gjithë punëtorët e tjerë, dhe vetëm në matur kam marrë për herë të parë, me që su përgatitas me një farë njohuri arkeologjike, mora për herë të parë, do të them, shënimet arkeologjike. Këtu jemi prapë në... Kur ka dalë në pension. Kur doli në pension, doli 74 vjeç, që për në atë kohë ishte një mosh e tepë, se në atë kohë dile 60, me kolegë shkëlqyer, si shka qenë Selim Islami, Skënder Anamali, Frano Prem. Ishte me gjithmonë një brez jashtëzakonshëm, por them edhe në këtë rast, kryetari i Akademisë Shkencave që vjen, edhe kjo është koha edhe aktivitetit paralel. Në fillim, njerëzit mendonin se mi shkruan artikujt babaj, ka pas gjithmonë një kështu. Si shndodh në Shqipëri nga padia. Por besoj kjo një lloj patronazhi i profesor Selim Islamit, që më ka dashur shumë dhe më ka, që student, më ka marrë gjithmonë me vete, nuk shkojë te ekspeditat e babait, shkojë ke ekspeditat e Selimit, që ishë në vënde, po themi në Gajtan, këtu jemi në Bylis, në 90 vjetorin e babait e quam, do në kështë kujtimi i fundit e quam dhe në Bylis, po është Mojkom Zeqo, ku është Selim Islami, natyrisht është Lina Gruejme që më djek vazhdimisht, po është dhe Skënder Anamali dhe arkeologët e tjerë, Skënder Muçaj, që ka punuar me mua në Bylis, kështu që ka qenë një jetë paralele me babain edhe me punën tuaj të edhe në punën, unë ai kryesisht tu përqendruar në Apolloni dhe unë në prapatok në Apollonis, në Bylis kam punuar kryesisht, po pas edhe në thellësi të vendit në Sec. Ktu është prapë lidhur me aktivitetin e babait, po themi para shërimit, kur ishte vëzhguesi... Se janë fillimet e arkeologjisë. Fillimet e arkeologjisë, vëzhgimet e misionet huaj, edhe një mision shumë interesant i ka bërë në Kosovë në vitet 41-42. Ka shkuar në Kosovë. Po, aty është pjesa e poshtme, duhet jetë në Pej, besoj, dhe sipër është inaugurimi i muzeut parë arkeologjik në Shqipëri, që u bën Vlorë, në skenën e Vlorës, në shtëpinë, ku, po themi, u vendos qeveria e parë Ismail Qemalit. Po dhe atëre, këta që duken janë gjithë autoritetet, duket pak nga i djatha, i gjati, pa flok, do dhënë, është Leon Rey, dhe në fund fare duket një gjysmë fytyre të këdera, në fund që është Neritan Ceka. Në përgjithësi, inaugurimin... Po inaugurimet janë kështu. Ishte ideja se Leon Rey që ishte një arkeolog i mrekullueshëm, edhe si thot babai në një rekomandim që bën, do të kthehet Leon Rey në 45-ën, vjen deri në aeroportin e Tiranës dhe e bllokojnë. Nuk e pranojnë. Edhe babai bën një deklaratë ku thot, jo vetëm që s'ka grabitur monumente arkeologjike, po nga paratë e veta i blente objekte arkeologjike dhe i vendoste në muze. E lejuan pastaj? Nuk e lejuan dhe u kthye dhe nuk u morë më me arkeologji. Pastaj u morë me historinë e Kodion e Luigjve dhe libri i fundit nuk ka të bëjmë me arkeologjin. I biri ka vazhduar, edhe në kohën e regjimit komunist u bë një lloj kështu kërkesë ndjes edhe një rruga ku është dhe muzeu arkeologjik i Fierit, mban emrin e Leon Rey. I biri ti ka ardhur, ka pasur kështu një, po themi një rikthim të personalitet ti në krasim, në kontrast me Ugolinin që është trajtuar si arkeolog tipik i fashizmit. Me gjithë kontributin që a i dha. Pavarësisht nga kontributit, unë jam gjithmonë për t'i parë sa ashtu edhe ne do t'na kryqëzonin, edhe ne do t'na quonin arkeolog të komunizmit, edhe unë besoj që në kohën e veprimtarisë për të gjetur mundësinë e profesionit ka qenë gjithmonë një pakt me djallin, një pakt si që kemi me Fistofelin. Apo jo që... Do shesësh pak shpirtin. Po, duhet shesë pak shpirt që të fitosh një liri të kufizuar të kohës. E cila i dha një kontribut shumë të madh arkeologjisë shqiptare, le të themi atë që është në atë periudhë dhe vazhdoi dhe sigurisht. Absolutisht, unë mendoj që ka qenë koha më si koha e zbulimeve gjeografike që nuk vjen më, do njerëzit që krijuan arkeologjinë shqiptare në atë kohë erdhën nga shkolla të mëdha, Neritan Ceka vinte nga Vjena që është shkolla më e madhe e arkeologjisë së kohës, por Selim Islami vinte nga Moska, që ishte një
kopje e shkollave gjermanike, si që ishte edhe shkolla e Sofjes nga vjen edhe Franoprendi. Që një grup i cili do të bënte këtë. Skënder Anamali vinte nga Padova, ku prap ishte një shkollë e fuqishme arkeologjisë dhe kështu krijuan baza e arkeologjisë shqiptare që i sintetizoi një shkollë të karakterit filologjik, nuk mund të ketë arkeolog pa njohjen e burimeve, pa lexuar latinisht edhe greqisht, që sot nuk ekziston më, edhe shkollës profesionale pasaj të lidhur për të njohur të gjitha aspektet teknike të arkeologjisë. Po, unë ju falenderoj për këtë panoramë vërtet sintetike, por që dhe njëherë na rikujton të gjithat kontribut që ka dhënë ai brezi shkëlqyer që e përmendëm. Tani do ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi më shumë tek ju, do përqendrohemi tek ju dhe tek punët tuaja të shumta. Rikthehemi në studio. Këtu kemi një libër që është Apollonia e Ilirisë dhe me sa di ky është libri juaj i parë. Po, është shkruar në mënyrë të çuditshme, po themi pata një operacion në apendicit, në kur isha në Fier, dhe më dhanë 2 javë si shishtat në atë kohë, më dhanë leje, mos shkoja në punë. Në Fier çfarë do bëje? Në Fier ishit për gërmime? Isha me qarkullim. Kam jetuar 6 vjet i qarkulluar. Bashkë me gruan që filloi dhe punën Angelina, Lina filloi punën si mjeke. Kështu që Lina merrte fëmijën që ishte redoni, edhe çonte në Çerdhe, në atë kohë, edhe unë mbetesha në shtëpi. S'kisha edhe më troket dera, më vjen Jani Toçka, që ishte redaktor, një burr i shkëlqyer, i jashtëzakonshëm, dhe kishte me vete një kontratë, ku kërkonte të shkruaja një libër për Apollonin. Shumë bukur. Edhe kështu që ula dhe një pjesë e mirë e librit, në 15 ditë kam shkruar një pjesë, po themi skeletin e librit, se nuk isha natyrisht, por ishte si që mbaja mend, sepse ishte tregoja historinë e jetës time. Unë kam shkuar që 7 vjeç në Apolloni dhe vazhdoj të shkoj edhe tani, por në mënyrë intensive kam shkuar deri kur isha në Fier. Çdo pothuajse çdo javë shkoja 2-3 ditë. Që oj njihni ju ose po, edhe pothuajse çdo gjë e kisha në mend. Dhe u mundova të bëj një libër për të gjithë, një libër ku ishte ideja e një personi që futet në Apolloni, që vjen në kohën antike dhe çfarë shikon, si ngjallet një qytet në syt e atij që lexon, por me sytë e atij që e ka parë në 2000 vjetë për para. Uj besoj që ka qenë një libër e kam shkruar me pasion dhe që më ka bërë të njohur. Në atë kohë kishte shumë pak libra dhe të gjithë e dinin që isha autori këtij libri. Është libër që duhet i kthehem, kam një detyrim ndaj këtij libri. Për ta pasuruar, për ta zgjeruar, po. Edhe shkrimtarët i kthejnë nga herë, besoj librave të tyre dhe ripunojnë. Pa më të shumë ju shkencëtarë dhe studiosit më shumë. Po, ne jemi detyruar të i kthehemi të njëjtin libër për disa herë. Tu kemi ca foto sa për na kaloi, po ishit ju në gjimnazin Qemal Stafa, këtu është zbulimi katlas i dajtit. Po, këtu është fillimi po themi i jetës time, në përgjithësi jam ku doja me profesor Islamin. Nga e majta lart është një zbulim i çuditshëm që kam bërë në kalan e dajtit kur kam shkuar për zborin alpinistik që bënë me Minella Kapon, edhe kështu që duke dal një herë me mikun tim Stefan Pshenjosullo, që ishte djali i ambasadorit polak në Shqipëri dhe ishte antar i kursit tonë, ishte alpinist edhe kështu që zbuluam këtë kështjellë, ku duke mua edhe kështjellës, unë mbaj çiften e Stefanit, fakt, dhe fotografinë e ka bërë Stefani, dhe botuam artikullin e parë shkencor, unë dhe Stefani bashkë, dhe më duk si kur bërëm në gjithë madhe. Kështu që kurse në tjerat, pastaj kjo është natyrisht fakulteti që ju mbaruat histori filologji. Histori filologji, duken pedagogët, një pjesë ku është Alex Buda. Diploma tipike të asaj kohë. Po, të asaj kohë. Dhe natyrisht nuk janë gjithë, sepse kam pas Shaben si profesor, kam pas Selman Rizën. Ne kemi bërë një histori gjuhësi. Kemi bërë dhe letërsin me perëndimore me Skënder Luarasin, kemi bërë dhe gjuhësin me Çaben. Me profesorët më të mirë që po, edhe natyrisht kishim Alex Budën, përveç këtyre arkeologëve, Selim Islamin, Hasan Cekën, Franoprendin. Por fakulteti ishte si një tempull, dhe vetë me atë pamin, me atë fasadën klasike, po kur futeshe në atë kohë, kishte dhe një eksperiment, po themi,
që ishte avanguard për kohën një bashkim i Fakultetit Histori Filologji me Institutin e Historisë dhe Gjuhësisë. Edhe kështu që kishte një jetë shumë aktive. Këtu është alpinizmi dhe sporti, kam qenë antari i ekipit basketbollit dhe voleybollit të universitetit, këtu jemi në Theth, ku është dhe vllai im Artani, në të dyja, edhe po themi studentë të tjerë që ishin shumë aktiv në atë kohë, Fatos Harito, për shumë që e kam dhe sot një mik ngusht është këtu në këtë çadër. Në këto grupe. Dhe po themi një gjë interesante, ngritëm çadrat në një livadh, që dukeshi, sepse ishte kooperativën, edhe na vjen një person thot, ky thot është livadhim, prej Lmicani, më kujtojtë. Në atë kohë që s'kishte pronë private. Po çfarë, thash, i tham ne, ka në gjë, tha, shiko, tha, me nejt ju, tha, këtu, me fjet ju jashtë, unë korritëm për jetë. Ja ko shtëpia, tha, do i myll një çadra, tha, e keni marrë në shtëpi. Po, kjo ishte mikpritja. Një gjë shumë e bukur, po. Këtu pastaj jam në Vlorë. Arsimtar. Po, jam oficer, sepse ishte zbori parë kështu si oficer, dhe uniforma ishte Apollon Baçes, është aviacioni. Jam mora, se ishte pedagog në shkollën e aviacionit, këtu jam me trupin pedagogjik dhe me nxënësit e mi në atë kohë, po është jam prapë mësues në shkollën pedagogjike në Elbasan, do kam pas një jetë pak të turbo, po që është një përvojë edhe kjo. Po, herë vija në fakultet si arkeolog, pastaj më transferuar një herë në, po themi, në Elbasan, pastaj në Fier, që kam pas shumë zgjidhje. Por nuk jam shkput nga jeta, këtu dukem në konferencën e parë albanologjike dhe pastaj në kongresin e parë të studimeve i lire në Kuvendin, dhe aty jam me miqtë e mi, përballë kishim operan, kur isha në arkeolog ke sheshin Nën Tereza, ndiqja vetëm koncertet, po dhe sagjot. Po se atje ishin gjitha atë. Mik me Neritan Cekon, edhe këtu me Syri Rojnë, jam edhe me një pianist kines që na vizitoi prapë Çempinganin, erdhi para ca vitesh. Udhimi parë pa jashtë shtetit, ishte një ëndër, edhe një provë, që sa dinte sigurimi shtetit shllapnim ne. Edhe kështu në 81 ishin pata si arkeolog të dalësh 40 vjeç jashtë shtetit. Megjithatë jam me Aleksandra Manon edhe me Skënder Anamalin duket Koloseu, në Muzeun e Firit, që po themi është në atë kohë dola për herë të parë jashtë shtetit, kur isha në Fier, edhe ku ka ndikuar dhe Pipi Mitrojorgji, që ishte sekretari i dytë i partisë, më njeri jashtëzakonshëm, njeri shumë tolerant i hapur, ku na ndihmoi dhe për të bërë disa muze në atë kohë. Fieri u kthye, në atë kohë ishte Teodor Laçë, ishtin ky Pullumb Kulla, u kthye në një qendër kulture me shumë, edhe pati një jetë, po edhe si duket filloi edhe një lloj, se kështu ishte, ngrish shkrish. Edhe pastaj ndodhte në një gjë, po. Këtu në atë kohë bërë edhe gërmimet në Bylis, pasi kisha bërë Selcën, ku është pa ta zbuluar varret monumentale, kam qenë njeri me fat, po edhe një arkeolog që e kam ndjekur gjahun, po themi. Për Selcën ju keni edhe një libër? Po, kam edhe një libër dhe ky është libri i parë shkencor. Po. Është ky i botuar me rastin e... Lutem regjista... I botuar me rastin e Kuvendit të dytë studimeve i lire, është natyrisht në shqip, por për periudhën është një libër i karakterit shkencor, dhe duhet them që Selca e poshtme. Nuk bie poshtë, jo vetëm për monumentet që pasqyron, që natyrisht që kishin vlerë të veçanta, përveç që ka vetëm një abstrakt anglisht, për herë të parë u mundohet fuz dhe anglisht, nëse ne ishim frankofon. Po, dhe atëre filloi anglishtja më vonë. Por edhe ka gjithë literaturën e kohës, është e habitshme, dhe kur e pan ata kolegët e mi, tha, po ku gjete librat? Shqipëria është një vend krejt e mbyllur. Edhe ka qenë një grua e jashtëzakonshme në bibliotekën e universitetit, Vali Shtylla, se shoqja e ish-ministrit jashtëm të Shqipërisë, Bear Shtyllës, nga një familje, dhe nga ishte bia e inxhinier Adamit, Jovan Adamit, që është nga prekursorët e studimit monumenteve dhe të restaurimit. Edhe ju ndihmonte me dokumentacion. Por dhe ishte dhe Mihal Anxhari, një gjigant i kohës, nuk është vënë në evidencë sa duhet, që krijoi një, po themi, bibliotekë moderne për kohën,
por kishte edhe një sektor të veçantë librit ku hynin vetëm miqtë e tij. Aty mund dje Jean-Paul Sartre, dje UNESCO, mund dje ato. E di, kam gjetur dhe unë kur kam shkuar në vitet 70 në fakultet, aty merrnim. Kam gjetur Agimeron që merrte libra, Toti Lubonjën, ishte aty u duk sikur po profilohej një lloj ku diun disidence. Dhe këtu natyrisht që Mihali që ishte një intelektual i klasit parë, një elit, thonë në gjitha drejtimet, ishte një person që ka luajtur një rol të madh. Ju të gjithë këtë përvojë që ne dhe ndoqëm sa me fotografi dhe këtu janë këtu është Selsa, në varet monumentale jam kthyer prapë në një ekspeditë që bëm në vitet 2011-2012 në bashkëpunim me Universitetin e Torinos, po që u ndërprej pastaj nga Ministria e Kulturës për arsye ideologjike. Ju të gjitha këto nuk do t'i prekim gjithë librat tuaj, dorse gjithë jeta juaj është në këto libra që kemi këtu, që janë sidomos Ilirët që ju e keni dhe pasuruar, ribotuar disa herë librin për Ilirët që ka qenë një nga botimet e para. Po, libri është ky është botimi i parë. Ky është botimi i parë, po, që është botuar për Ilirët, i lutem regjista marri pak kopertinën. Dhe pastaj është ribotuar, e kemi dhe në anglisht, e kemi dhe në gjuhë të tjera, po. Që thonë latinët që librat kanë fatin e tyre, ky është një libër që unë e kam menduar që kur isha fëmijë. Kur kthesha nga Pollonia më pyesnin ata fëmijët, që po çfarë ka atje, ku diun, ç'janë këta Ilirët e ku diun kolonit, dhe që atëherë pata menduar që do shkruaj një herë një libër për Ilirët. Natyrisht, sa me kalimin e kohës e kuptoja që nuk ishte lehtë, ja këtu është kthimi në Selës, është dhe Olgita, vajza ime që është arkeologe, dhe këtu jam me babain në kohën që ai erdhi në gjatë gërmime. Këtu jemi në vitin 72, erdhi pa gërmimet dhe natyrisht vinte gjithmonë për të më konsultuar në këto raste. Siç ndodhe me vajzën time, që është tani bashkëpunëtore ime. Historia e librit është kjo që në vitin 1987 ne çuam një ekspozitë në Hildesheim dhe atje shkruajt e një pjesë është katalogu i Hildesheimit, është ky katalog për ta... Po. Ja, se po i marrun, se janë shumë libra dhe janë të rëndë. Dhe ky mund thuhet, ky katalog ka një pjesë të mirë, më thua gjysmën e këtij katalogut e kam shkruar unë në përgatitje të ekspozitës, dhe ka disa kapituj që kanë bënë me historinë e Ilirëve. I shkruar për gjermanët, i shkruar për një popull që ka një kulturë të përgjithshme, por jo në hollësi për vendin, kështu që ka vetë teksti u bë në mënyrë, po themi, gjysëm letrare, beletristike më tepër, por duke ruajtur siç e kanë gjermanët, që s'duan prallë, duan gjërat sakta. Kështu që më pas në kohën që isha në deputet dhe hika nga ministër, kanë historinë e vetë, këto janë udhëtimet. Fotografi që ju keni dalë në udhëtime. Por atëherë vendosa që ta shkruaj në mënyrë të plotë. Dhe në vitin 2001 ndodhen 3 gjëra, që mbusha 60 vjeç, që më duk sikur... Tu kemi angazhim politik, po do flasim pak më vonë. Dhe edhe që u dekorova nga presidenti Mejdani dhe botova librin Ilirët. Me që hapa politikën, mund këthemi tek politika. Tashi, rikthehemi të lutem regjist tek fillimet, edhe njërë të ky material. Fillimet në vitin 90 kam qenë ju angazhuar në politikë me njëri. Këtu është 21 janari 1990. Këtu është 91, në fakt, po data është gabim, po në kjo është 91. Fotografitë për para ishin të dhjetorit. Do rikthehet ajo. Edhe pastaj, po, këto janë dhjetori, fjalimi që mbajta në sheshin Demokracia në dhjetor, deputet në Kuvendin e Shqipërisë dhe kryetari grupit parlamentar. Që ju angazhuat direkt në ato vite. Dhe pastaj ndodhi skizma që ju ishit me Aleancën Demokratike. Grupi Demokrat-Liberal, këtu jemi me Aleancën Demokratike. Janë dhe ca njerëz që njerëzit nuk e din që ka qenë në Aleancën Demokratike. Për shumë Blend Fevziu, Blend Gonqja, Blend Fevziu është në gazetar, po të gjithë janë sot... Por dhe figura, po Teodor Keko duket atje, edhe kështu që... Ju angazhuat edhe pastaj u morët deri në fund. Edhe Ngjela, avokat Ngjela, ka qenë kryetari i Asamblesë. Pra ishte një grup elitar, Aleanca Demokratike. Po të gjithë edhe sot janë të angazhuar.
në drejtime të ndryshme. Jo të gjithë, po janë një pjesë kanë kaluar në gazetari, në administrat, në Partinë Socialiste kemi plot njerëz që kanë kaluar, po besoj që ka qenë një shkollë e përgatitjes politike në kuptimin e idealeve liberal-demokrate. Këtu ministër... I brendshëm dhe në kryetari parlamentit. Po, dhe pastaj në kryetari parlamentit, një takim me Dinin në Itali, ku shkova si ministër i brendshëm, këtu është me ekipin tim në... Po në Itali, natyrisht që shkuam, vizituam, këtu jemi tek San Pietro, i bëra një tur dhe ata, oficerët e lartë të Ministrisë Brendshme, Sokol Bare, që ishte një djalë jashtëzakonshëm, nuk është sot më, që e kujtonin gjithmonë si një kombinim të detyrës e bëm marrëveshje të rëndësishme me policinë italiane, po ndërkohë dhe këtë aspekt kulturor, që ministri bënd të guidën turistike për oficerët e ti. Ishte një gjë veçantë, po ja këtu jepni kredencialet presidentit Napolitano. Po, këtu tani është një rikëthim në Rom, pas shumë vitesh, me të njëjtin person që pa të dakord se Napolitano ishte në atë kohë, ishte ministri brendshëm, edhe... Pastaj u bë president. U bë president, këtu i paraqes letrat kredenciale, atu jam në zyrën e ti, duke biseduar, dhe pastaj në zyrën e ambasadorit në Rom, që ka qenë prap një... Dhe janë marrëveshje shumë të rëndësishme se kanë qenë të parat me Italinë. Besoj që për shkak të këtij stafit të jashtëzakonshëm të policisë, krijuam një polici që është dhe sot dhe që sado që mund të ketë tentacione për ta prekur nga politika, ka qëndruar, është një polici që e ka treguar edhe në rastet e protestave të fundit që ka qenë një polici korekte, po dhe besoj që me gjithë këtë situatë të papërshtatshme për rendin, që krijuar mundësi për kriminalitetin të zhvillohet lirë shumë nga njerë, dhe më është një polici që po e mban... Policia e mbajti. Po e mban dhe po e mban çdo ditë rendin. Po, është e vërtet. Tu jam në dekorimin e fundit. Po, i lutem regjist na i tregoj këtë foto, po. Që është pas ju ktheva nga... Me urdhrin e kalor nga ambasada. Po, nga detyra si ambasador. Si ambasador edhe me... Urdhrin e Skënderbeut. Urdhrin e kalorësit të Skënderbeut është... Besoj që është dekorata më e lartë e fundit që mund të marrë një njeri. Po prap, ju keni bërë disa jetë paralele. Se arkeologjia ndërkohë, librat nuk kanë... Po jam dekoruar të them drejtën dhe në kohën e komunizmit. Po. Edhe në atë kohë ka pas një hierarki vlerash që ekzistonte dhe po ishte periodike. Ishte kështu herë prishesh dhe ndërtohesh prap, edhe ishte vështirë të qëndroje gjithmonë në të njëjtin rang të piramidës. Sigurisht, atëherë edhe mund të bie. Unë pata një shansë që pavarësisht nga, po themi, ato boshllëqet sipas asaj kohe në biografinë time, arritat deri në nivelin e drejtorit të Institutit të Arkeologjisë. Të arkeologjisë. Po se ishte puna juaj... Për këtë do thoje, prandaj besoj që kishte një hierarki. Po, me qënë se ne bëm gjithë këtë udhëtim në jetën tuaj dhe në gjithë aktivitetet që keni bërë, unë do kisha dy pyetje që janë jashtë profesionit direkt. Për shembull, si ju duket sot arkeologjia? Arkeologjia, do them që, sepse ka dek, po themi ka veprimtari, qofte kulturore, cilat në kohën e ekonomisë tregut vetë marginalizohen, sepse nuk mund t'i financosh gjithmonë. Ndërsa arkeologjia është një nga veprimtaritë e rralla që është prodhuese, që krijon vlera materiale. Dhe arkeologjia shqiptare ka krijuar të paktën ja 7 parqe arkeologjike që janë funksionale. Që vinë turistët, që po, sigurisht. Vetëm të mendosh që vetëm parku i Butrindit, ku ne kemi një aktivitet 80 vjeçar që nga fillimet e Ugolinit, është një 90 bile i bie, se është 28 që ka shkuar, dhe ku kemi lënë disa të vdekur. Arkeologë që kanë sakër vetë Ugolini vdiq për shkak të Butrindit. Se ai ka vdekur shumë i ri. Ka vdekur, nuk e di arsyen, po ka vdekur rreth 40 vjeç, po sepse edhe ishte plagosur në luftën e parë botërore, po mori edhe një malarie në Butrind. Mori malarie. Edhe u kombinuan të dyja. Kështu që për të mos përmendur gjithë emrat që ndoshta do kishin jetuar. Ka pasur kurban. Patjetër ka pasur shumë kurban, edhe tani bëhet një plazh këstregu. Në vend që të jetë vendi që prodhon
dhe mban të gjithë arkeologjin, tani duan janë turrë për ta grabitur. Është një vend që prodhon 1 milion euro vetëm nga biletet dhe mund të mbante gjithë sistemin e parkjeve për t'i kthyer dhe në ato produktive. Dhe marrin me PPP-t. Këto PPP-t, domethënë kur futen në kulturë, futen për të marrë pjesën e riu dhe për ta shkretuar pjesën tjetër. Është ai që të biznesit të shpejta konsumatorë. Të marrin vijën e mullirit. Ajo është vija e mullirit tonë. Në vend që të krijon një fondacion shtetëror, publik do të thoja, të mbrojtjes, e cila ta përdorte Butrintin për të gjallëruar gjithë parqet arkeologjike, sepse aty kemi Antigonen që është afër, aty kemi Finiqin që është fare afër, kemi Amantian, kemi Apollonin, kemi Bylisin që janë parqe që kanë një frekuentim të jashtëzakonshëm, por janë në gjendje të mjeruar sepse nuk investohet pikërisht në objekt, nuk kanë një vend vetë Butrinti. Po të shkojsh nuk ka një vend ku ti të marrësh biletën qetësisht. Është akoma baraka që ka vënë Aurontare këtu e 20 vjet përpara. Po ç'është ky vend xhanam? Që vendosin njerëz në hije. Ç'është ky vend ku nuk diskutohet me njerëzit që kanë krijuar? Edhe kjo është po them komunizmi që ne e shajm kur do bënte, po ju jap një rast të kundërt me këtë që duan të bëjnë këta. Kur donin të vinin në bunker në Apollonia. Apollonia është pjesa më avancuar në Bregdetin, që sipas idesë tyre do vinte NATO të na shkarkon. Dhe Mehmet Shehu, kur do që drejtonte këtë punë, ka thirrur Organist Strazimirin dhe Selim Islamin. Dhe i kanë thënë, edhe Organist Strazimiri dhe Selim Islami ka thënë, këtu s'ke për të vënë bunker. A imagjino me këtë lloj establishmenti politik të bësh një veprim të tillë, do t'i vënë bunkerët natën. Ti je sigurt nuk do të pyesin fare. Dhe kjo që bën për Butrintin është një bunker që i bën kulturës shqiptare. Me këtë flasësh. Këtu s'ka më as hierarki, këtu nuk pyetet ai që ka krijuar, këtu pyetet ai që emërohet, e emëron, e bën intelektual, e bën drejtor, pa pas asnjë karrierë, pa pas asnjë kontribut, një njeri që do ikë nesër. Dhe prandaj është i gatshëm të bëj çdo gjë. Se nuk i dhëm. Po nuk i dhëm. As ka krijuar, as do të jetë përgjegjës. Kjo është problemi i madh i kësaj kohe. Dhe qeverisemi nga universitar. Në atë kohë qeverisemi nga njerëz që ishin me shkollat mesme. Apo jo? Enver Hoxha s'kishte bërë shkollë të lartë, Mehmet Shehu s'kishte bërë shkollë të lartë, ishin, po për mua ishin në drejtimin e tyre, ishin kriminal, apo sepse kanë sakrifikuar një kom të tërë për ca ideale të marrë, por kishte një hierarki. Tur nuk guxonin të prekin këto vlera. Absolutisht, për çdo gjë do pyetesh. Të bëj një muze. Muzeu Kombëtar është bërë me një staf të jashtëzakonshëm. Këta nisën natën, bën një tender, e shpallin natën, caktojnë grupin natën, dhe vetëm kur e shef që Muzeun Kombëtar do ta bëjnë 2 vetë që s'kan të bëjnë fare Muzeun Kombëtar, s'kan një objekt që të kanë sjellë në Muzeun Kombëtar. Nuk kanë një gjë që të kenë bërë për Muzeun Kombëtar. Si është, ku do shkojmë xhanë me këtë lloj komunikimi midis një elite intelektuale, një elite të emëruar, edhe një establishmenti politik, do thoja pseudo-intelektual. S'kam si t'i quaj ndryshe. Jo, më vjen dhe mua vërtet keq kur gjithandej në fushën e kulturës kemi probleme të ngjashme. Kjo është dhe për librin. Këtu s'kam as shkrimtar, këtu më s'ka as piktor, këtu s'kam as muzikant. Po themi, cila është elita e këtij kombi? Ku është? Janë vetëm ata që dalin e diskutojnë në media. Natyrisht që ka një elit, do thoya që ka një elit të gazetarisë, të medias, që është e kualiteteve, do thoya, ndërkombëtare, siç është edhe niveli Ora News. Është një niveli ndërkombëtar, po them edhe gjithë televizionet që kemi. Mos bëj reklamën e këtyre tjerave. Por në të gjitha drejtimet i kemi të një niveli ndërkombëtar. Elit intelektuale nuk kemi. Po dhe kemi një teatr të jashtëzakonshëm. Unë po e ndjek, nuk ke kohë të ndjekësh teatrot. Po, ka shumë, po. Kush janë aktorët, xhana? Kush i promovon? Kush i vlerëson? Po, problemi është nuk është se nuk ka, por nuk ka më një vlerësim të vërtet të vlerave. Po, patjetër. Kupton, edhe kur caktohet ministri i kulturës, nuk ka asnjë lidhje me këtë botë intelektuale. Po deri para ca vitesh, se këto ministrat e fundit nuk është puna që po ministrat e fundit s'kan pas asnjë lidhje me botën intelektuale. Absolutisht asnjë gjë. Si lidhje asnjë gjë. Njerëz që
Pse ishin ministrat kulturës nuk e di. Po shiko, Italia, Franca, kanë traditën e ministrave që janë përfaqësues të botës intelektuale. Këtu, thot, duhet jeti zgjedhur. Ta zgjedhin katundarët të komandoj, nuk më falë për elektoratin, po kështu është, ne kemi një elektorat thellësisht fshatar në Shqipëri. Numerik, pavarësisht se janë të gjithë me vila, bën një jetë ku diun. Po në mentalitetin janë akoma ke para 90-s. Jetojnë akoma me partizanët dhe me ballistët. Pra, kjo është sistemi që po krijojmë, sistemi i vlerave. E di, janë gjëra që ne vazhdimisht dhe më vjen mirë që i prekëm edhe këto me gjithë gjërat e tjera pastaj që tham, do doja të vazhdoja dhe të tjera pyetje, po minutat po na mbarojnë. Kisha vetëm një pyetje të fundit si politikan i vjetër që keni qenë. Mendoni që dhuna që shpesh herë ose ngërçet që ne futemi në politik do të kapërzehen? Unë mendoj se vjen si rezultati personalizimit. Edhe mos zgjidhjes së problemit lirisë. Këtu nuk lexon njeri një libër se ç'është liria. Konica. Apo se ka lexuar njeri. Që politikanët duhet t'i lexojnë. Esene Konica, se ka lexuar. Kjo është vetëm për shqiptarët, për të konceptuar që liria nuk është liria, po themi, e bazuar tek njeriu që ta jep lirinë. Ne duam të na japin lirinë siç na japin rrogën. Apo jo që pos na e dha lirinë shefi i partisë, atë liri të zogut që e mbyllin kafaz, domethënë që ty do të jap punë, do të rregulloj djalin e kështu me radhë. Po një liri e cila krijon qytetarin nuk ekziston në Shqipëri dhe nuk përpiqet. Edhe kjo, pse jam i ftohtë ndaj asaj që ndodh sot? Pse nuk më ngro kjo? Sepse nuk shtrohet problemi i lirisë që është problemi i votës. Unë kam luftuar jo për lirinë time, që nga data që kam dalë, që kam lënë familjen, në atë kohë që rrezikoheshe si person, si familje, nuk dinim në dhjetor se ku do shkoj. Mund të kishim përfunduar edhe në gjakderdhje, edhe në diktaturë. Kam dalë vetëm për një gjë, i them shqiptarëve votoni për të ardhmen tuaj. Dhe shqiptarët nuk votojnë sot për të ardhmen e tyre, votojnë për partinë, votojnë për personin, që të shkoj të bëhet kryetar, ku të bëhet kryeministër filani, dhe jo për lirinë e ty, shesin votën, apo jo, dhe partit, por që janë këto parti, për çfarë luftojnë këta? Do të pyes. Kur nuk thonë ndershmërisht që vota nuk është e lirë. Se vjen 10 vota, se nuk është e lirë. Është pjesë e tregut dhe për këtë do jetë deri ditën e fundit që votat do t'i numërojnë antarët përfaqësues të partive, kjo është një sistem kanibalesk që ka vetëm Shqipëria në Europë, turpshëm, nën patronazhin OSBE-s, që shef vit për vit se ç'ndodh dhe lë këtë sistem vetëm për rrogat e tyre, për makinat e tyre, për zyrat e tyre. Dhe e them këtë edhe me një farë nervozizmi, me një farë revolte, sepse kam të drejtë ta them. Sepse kam dalë nga të parët me 10.000 shqiptar atje ku nuk dihesh ardhmja, po dihesh një gjë, që liria fitohet vetëm nga njerëz lirë, jo nga skllëvër. Faleminderit profesor Neritani, sidomos mbas kësaj që ju thatë, unë kam gjithë një bindje, ne kam patur, dhe kam dhe sot më të fortë që ju jeni një njeri i tillë, jeni një njeri i lirë. Në gjithë gjërat që keni bërë. Ajo liria e brendshme, individuale, personale, që e jep lirinë dhe të tjerëve. Patjetër, dhe kjo ka vetëm një hapësirë, ku mund të shpresh dhe ky është libri. Po, shumë bukur e mbyllëm. Faleminderit. Ju uroj punë të mbar, pen të mbar, udhëtime të bukura edhe zbulime të reja. Faleminderit dhe ju për ftesën. Faleminderit. Mirupafshim në të tjera.